Po më çoni o djem. Këqyre mirë këtë ven. Këqyre për të mromën herë. Pse bre për të mromën herë? Ky është veni ku kom le edhe jom rrit. Osht katuni jem. Pse po doni me morë në qoft pa i pas kuj borxh as një të keqe? Ai djali yt, ai pasaniku që e ka hanin, nuk i pruni paret. Që besa gabim jeni o djem. Ju ka rrejt kush ka thonë që ai ka pare. Lej tash, po, lej. Kallzomni pra ku po më çoni? Thash, këqyre mirë këtë ven. Me kismet, anej huduti. Veç kisha dash me ditë pse. Ajde tash se na ke lodhë vetë. Mo nuk du më tani asnjë fjalë. Për ndryshe, ta mshelim gojën. Burra, Hamiti s'erdh me neve, a? Ai gjithë ka punu kryn veti. Paj vallahi, as nuk po na metet marak për to hiç bile. Çka po bojmë na pra? A po dohëm, a po shkojmë bashkë? Jo Isuf, po dohëm. Po dohëm e po t'i him malit e pe lypim. Po valla, po him nëpër mal. Jo edhe vetë e një që ai kuna tha te mali i kom pa. More na nuk kemi asnjoni armë me veti? Ju kishim çu fjalë kaçakëve bile. Isuf, nuk kena vakt me hup tash. Po këqyr mujshëm me gjetë Ramën, se mujnë me vra e ja hupin fijen krejt tani. Edhe për rrezik nuk është kjo punë. Nuk kena udhë tjetër, veç po him drejt në mal e pe lypëm. Mehmet, hajde unë e ti knej, ju dy shkoni anej. Ahmet! Pa, Ahmet! Nalu pak, nalu. Edhe ti mas tyne po shkon a? Si muça mas daive. Jo, Osman, unë nuk shkoj mas kërkuj. Unë dal vetën si Uku. Uk, uk.